ne do të vazhdojmë shikues të dashëm me rubrikën ton A e dini se. Ju mund të na kontaktoni në numrat tanë të telefonit të 0382444408 dhe 0382444409. Edhe ne do e shfaqim tani një fotografi të pazbuluar ku ju mund të provoni edhe ta qolloni se kush është personalitete apo ndonjë monument që kemi përzgjedhur për ditën e sotme. Kështu që po e shohem një fotografi në monitor, vetëm është shfaqur, regjia na ndihmon dhe është shumë e shpejt. Faleminderit për regjisë. Edhe po i prisim telefonuesit të na kontaktojnë, po ne ndërkohë bashkë me Meritën do t'ju ndihmojmë pak a shumë dhe këti personaliteti që ne kemi zgjedhur sot. Unë vetëm e zbulova që është një personalitet. Nuk është monument, pra? Jo, nuk është monument. Është por, shumë e mbulume sa që vështirë është me këtë fotografi. Po, kemi e fotografi të tjera, apo është vetëm kjo Meritën? Jo, kemi edhe të tjera. Ja tani duket më e madhe, por e njëjta. Ka dhe dy fotografi të tjera, të cilat në ndërkohë, besoj që do të kemi mundësi t'i shohim. Ndoshta do të ishte mirë gjithë t'i shohim tani më një herë, sepse t'u lehtësojmë pak shikuesve. T'u lehtësojmë pak, po. Ja, është kjo fotografia tjetër, shumë e qartë. Mjafton me kash, po më duket, ha? Se besoj që shikuesit do e njohin edhe. Është bukur shumë e qartë. Mirë, ne do të presim telefonatat e juaja. Numrat i keni në ekran, na telefononi, na shkruani gjithashtu edhe në Instagram, duke bërë dhe follow faqen tonë për ditën bar, ku aty mund të gjeni edhe të gjitha informacionet e tjera, të gjitha bisedat, rubrikat të cilat ne i sjellim çdo ditë tek ju, që s'keni mundësi të ndiqni diçka që ju intereson, keni mundësi që ta shihni, diçka që ju ik. Atëherë telefoni po bën. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetja. Ndërprej linja. Të edhe si duket na i ku Lidhja, por me qenë se jeme këto a do të zbulojmë dhe qka? Me zbulu, po më duket që këto fotografi, sidomos fotografia e dytë, ka zbuluat shumë. Alo, përshëndetja. Mos është Diana. Princesha Diana. Princesha Diana. Nuk e dim, ndoshta është. Ndoshta është, por juve ju mbetet krejt në fund të rubrikës të shihni se a është pikrisht ky personalitet që mendoni ju. Por sido që tjetë, faleminderit shumë që na telefonuat, që ndroni bashkë me ne deri në fund edhe do e zbuloni edhe ju për pak. Faleminderit edhe juve, po Merita e kishëm një përgjigje e parë për princes Diana. Nuk po flasim a është apo sështë? Jo, po presim e ndë telefonuat. Po, regjia, nëse ka mundësi dëgjusën të na ndalë ju lutem. E në anën tjetër të në tregoni vetë që në qofë se kemi telefonues, të tjerë të cilët dëshirojnë të marim pjesë në këtë loj, në qofë se mund të quajmë loj. Pindimojmë pak shikuesve që në fakt bëjmë një personalitet nga Kosova, Merit. Edhe një informacion tjetër, apo ajo la shkollën në moshën 16 vjeqara, nuk e ka dashë shkollën, si ka pëlqy. Në shanë rrethonat, Merita, së për të mështu. Rrethonat për ka qenë e prime për gjërat të tjera. Nuk është që ka dashë të meret me shkollën, por kur bëtë fjallës edhe është shumë vjetë më parë, sepse të ishte në këtë ko, do të stimulojnë të është edhe më shumë që shkolla duhet vazhdu. Do nëse personin në fjallë e ka vazhdu shkollën, por s'ka pas ndo një prirje, ndo një afinitet të madhë për diçka të veçantë sa i përket aspektit shkollimit. Shumë bim kemi dhënë. Edhe një informacion tjetër, besoj që edhe kjo do i ndihmoj shikuesve që po na ndjekin, ta zbulojnë se kush është mbrapa kësaj rubrike e dini se. Prap, numrat e telefonit i keni në ekran, mos hezitoni të na telefononi, po ju ndihmojmë pak shumë me fotografi, po i shfaqim fotografi të ndryshme, ndoshta dikun është pak më e qartë, ndoshta dikun është pak më e komplikuar, por sidoqoftë ne do ju ndihmojmë edhe me informacione. Kjo është një rubrik që edhe mund pëlqenë shumë, edhe këj personajë që kemi gjedhur sot dhe është një ndër favoritet e mija. Që këjtë në fund do e zbuloj një fotografi. E të kujtjo se? Këjtë në fund do të zbuloj edhe një fotografi, se kështë të bashkë një ngjyrë të veshën njëjtë si kur unë sot. është një frymëzim për mu. Pendimoj edhe pak këtë pjesën. Veç shprehu, Marigon. është edhe një ikonë e modës, them kështu. Por, nuk po zbuloj ma shumë se Merita ka më në kritiku më ndej mas emisionit. Kështu që po prejtë... Marigona ju të regoj krejt, faktikesht. Kështu që ju ka ndihmu maksimalisht.
Edhe Merita që nuk ka hezitu më pas sot në rubrikët personalitet. E meriton, më se e meriton. Kështu që po presim një shikuese, dere sa të në kontaktor. Shoh edhe në Instagram, nëse veç dikush ka dhënë ndonjë përgjigje. Pra në për ditë të mbarë, në shkruani, në tregoni, se kush mund tjetë. Po presim, ndërkohë dere sa presim, Merita po shef edhe në Instagram për ditë të mbarë, ku mund bëni follow, mund të në ndjekni aty dhe të gjitha gjëra që nuk mund të ndjekni në live, mund të ishini musafir në studio, tematikat të ndryshme të cilat i diskutojmë këtu, ndoshta dhe problematikat aktuale, edhe gjëna të mira, edhe regjia në ndimon me pamje. Kështu që po e shohim edhe postimin e fundit ku është Distrie Krasniqi që ka fituar medaljen tek lojrat olimpike që na kanë mbur edhe vazhdojnë të na mburin sidomos tashmë në lojrat olimpike 2020 që po mbahen. Edhe shumë çka tjetër ju mund t'i ndjekni, musafir të dashur që i kemi të ftuar, rubrika tona të ndryshme, mbrapa skenat, ndonjëherë që i kemi shumë atraktive. Shumë atë urdhimin e durve. Atë urdhimin e durve me Meritën. Kemi telefonues. E kemi tani. Përshëndetje. Përshëndetje. Me këm po flasim? Me Ramizën nga Perizaj. Si e Ramizë? Një falimderit, jo si jemi, jo përshëndet. Falimderit shumë. Qëfar po bëni sot, me qëfar po merëni? Unë jam pensioniste asimit. Pensioniste, po mirë. Keni një pensionim të mirë, me qëka merëni? Si e kaloni kuhon? E, vëllas. E fatal. A keni nipa, ambesa? Po, keni nipa, ambesa. I kam tre nipa edhe një bej, katër nipa dhe një besa. Me jetë gjatë jena. Ju bjendë kujdeseni për ta? I e paleminderit. Po, valla, për njerën kujdesin, se vajza është punën punë për të një pasë qeja dhe s'vjen vajza nga një hapë. Edhe mirë kalon, nuk e ki edhe letë, nuk është letë me u marë me fëmijë. Në ditë sotit, por është edhe knatësi. Knatësi, jashtë zakonisht e madhe, se të përshëkojmë për e i madhe i shqipife, kanktari. Fëmija qenë ka mjalti, mjalti, fëmija i fëmija. E vërtet. Shukar në vetë. Une kisha thamë për të fotografijën e pas bulua që është Diana, se isha Diana. Diana, edhe një përgjigje Diana, në bazë qka po bazoni se është Diana? Në bazë të frizurës e flokve si ka, e revelën që ka vëmë për mbrata. Mirë, dy përgjigje. Dy përgjigje, po prapë më përthejmë që ndroni deri në fund, edhe në fund krejt një dojë zbulojmë se kush është kjoj personalitet, po prejtëm edhe disa telefonues të tjetë. Je falimderej shumë për kuhën që i vëmura. Falimderit edhe ju, që përna telefononi. Falimderit ishte knatësie jonë, natyresht, gjithë mirat. Pra kemi dy përgjigje se është princesë Diana. Mirë po ne ende s'po themi nëse është Diana. Se po presim, ende telefonu e s'tjerë, kështu që nuk po... Nuk e dim a është ende ajo. Realisht e dim, po nuk dëshirojmë t'a zvullojnë. Edhe një informacion tjetër, a mundem me... Po, një shprehje, një thënje të saj. Marigone pate plan ma herët, më the du me ju ndihmu me këtë. Po, du me ju ndihmu me një shprehje apo një thënje të këti personaliteti apo të kësaj që e kemi zgjedhë sot për këtë rubrik. Familia është gjëja më e rëndësishme në botë. E ka shoqëruar ndoshta edhe për këtë pjesën që ka qenë, apo ka qenë... Ndoshta me këto thënje që gjithmoni kam mobilizua, po është mundu që të ketë një afirmitet qoftë me njerëzit e afirm, apo edhe me njerëzit të tjerë, dhe gjithmon kam mundu që me mesajët e tila ti suportoj edhe ti motivoj njerëzit. Edhe, po prisim edhe telefonues, po unë dëshiroj edhe njëherë të jap edhe një përrej detajeve që ka lind me një korik të vitit 1961.
Kjo është zbulosje. Ka pas shumë personalitete të ndryshme në atë kohë dhe me qenë se janë shikuar si tani që na ndjekin gjatë gjithë kohës, normalisht edhe te kjo rubrik mundohemi pak të ju ndihmojmë, edhe pse fotografit nuk janë edhe të zorshme. Edhe këto këshillat që po i dajmë tani, noshta janë edhe një plus më i madh. Patjetër ne do ta presim edhe një përgjigje. Edhe një telefonues dhe nëse nuk po e zbuloni, atëherë do ta zbulojmë ne se kush është. Po. Jo, me qenë se kishëm dy telefonues, edhe pak a shumë e dim edhe shikuesi që na ndiken, shpesh herë pasmi edhe me probleme me lidhjet, ndoshta është pak problematike që mund të na merrni në telefon, është edhe pjesa e vapës, ngarkesës, problematika të ndryshme që janë në studio. Edhe po presim ende dhe një telefonues ta pranojmë Merita edhe mandi do e zbulojmë se kush është ky personaliteti që kemi vendosur sot tek rubrika A e dini se. Po, në qoftë se e kemi edhe një telefonues në linjë. Alo? Po, do ta kemi. Atëre kemi një telefonues. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Dështaj. Si duket iko edhe kjo telefonat. Kam një fotografi edhe pe zbulojmë Rita. Se kush është, e kam gjetë tash. Idolin. Po, edhe për mua ka qenë. Idolin tënd mendova, edhe pse gjithve po t'ju deklarove vis. Atëre unë po e zbuloj të kamera këto. Kështu që... Po përngjojmë pak, a? Ngjyra e njëjtë. Edhe kjo pjesë e aksesorëve, por aksesor. Si duket princesha e ka pas pak më të egzageruar, unë i kam thot pak më të vogla. Ja, po e shohim edhe në monitor të plot. Është princes Diana. Një prej personaliteteve më të shquara të asaj kohe, një personalitet mjaft i dashur për të gjithë, një frymëzim, një ikonë e modës e shumë çka, por Merita ka përgatitur edhe një histori, një kronik ku mund të ndjekni tani edhe disa detaje të tjera, të cilat ndoshta nuk i keni ditë për princesë Dianën, si u rrit, si u shkollu, në çfarë familje, tek shkollimi aty nuk ishte dhe as mirë, veç e tham edhe më herët. Sepse pririt e saj ishin për t'u bërë princesh. Dhe më pas, si vazhdoj karriera e saj, martesa... Jeta personale. Jeta personale, një periud kur ajo ishte në depresion faktikisht, problemet në qift dhe deri tek vdekja aksidentale e saj. Ndiqeni kronikën. Ndërsa mos harrojmë të përmendim pra se ishin dy telefonues që i patëm, të dy të qëlluan, e para atë kujtohet emri si ishte Marigon. Nuk më kujtohet. Mirë po, ajo ishte e para që pa hezitim e zbuloj se kush është.